Apeli posaçëm ka rrëzuar kërkesën e ish kryebashkiakut të Durrësit Van Gjushdako, duke e lënë këtë të fundit në qeli. Togat e Zeza la në fuqi të njëjtën mas të dhënë më herët nga shkalla e parë jo vetëm për Dakon, por edhe për të arrestuarit e tjerë. Vet Dako nuk ka qenë i pranishëm në seancë, por është përfaqësuar nga avokatët. Ish kryebashkiaku i Durrësit u arrestua në qershor të këtij viti, i akuzuar për shpërdorim detyre në dy raste. I pari ka të bëjë me dhënien e një leje ndërtimi për një pallat që më pas u dëmtua nga tërmeti. Sipas hetimeve, ky objekt kishte 4 kate pa leje dhe legalizimi ishte bërë në shkelje të ligjit. Rasti i dytë lidhet me tenderin e shtetitores ku sipas kontrollit të lartë të shtetit, buxheti të shtetit i është shkaktuar një dëm prej 18 milion lekësh.